Një shtetas amerikan që shërben si asistent politik në ambasadën hungareze në Washington. Në 2017 ka marrë pjesë në një tubim të supremacistëve të bardhë në Virginia, ku mbeti i vdekur një person që po protestonte kundër këtij tubimi, sipas një hulumtimi të kryer nga shërbimi hungarez i Radios Evropa e Lirë. Në 7 vitet e fundit, Taylor Egg është përfshirë në krahat konservator dhe të ekstremit të djaft në skenën politike në SBA, dhe gjërësisht ka mbështetur sundimin autoritar të kryeministrit populist hungarez Viktor Orban si model për SBA-n. 29 vjeçari shërben si asistent politik në ambasadë nga shkurti 2021-shit, sipas fotografive të nxjera nga webfaqja e ambasadës dhe disa burime të afërta me ambasadën. Videoja që është analizuar nga Radio Europa e Lirë tregon Reg duke mbajtur një flakadan gjatë marshimit të zhvilluar gjatë natës nga supremacistët e bardhë në 11 gusht 2017 si pjesë e një proteste kundër vendimit të autoriteteve të qytetit për të larguar një statuj të generalit Robert Lee dhe heqës ushtarake i Konfederatës gjatë luftës civile amerikane. Pjesëmarrësit në këtë marshim mbrojtën slogane nacionaliste dhe pse pamjet filmike të analizuara nga gazetarët nuk e shfaqën Reg, i cili mbante në duar flakadan duke mbrojtur me marshuesit e tjerë, nuk do të na zëvendësoni. Tri burime të afërta me ambasadën hungareze në Washington konfirmuan për shërbimin hungarez të Reglit, se personi që shihet në video gjatë marshimit me flakadan është pikërisht Taylor Reg. Një ditë më pas, pati përleshje mes pjesëmarrësve në protestën e quajtur Bashkoni të Djathtën dhe kundër protestuesve, teksa një grua u vra kur një burr goditi turmën e kundër protestuesve me makinë. Shoferi u dënua për krime të urrejtjes dhe u dënua me burgim të përjetshëm. Ndërkohë, as Reg dhe as ambasada nuk ju përgjigjën pyetjeve të dërguara nga Radio Europa e Lirë lidhur me punësimin e tij.